Varianti I ri britanik I COVID-19 tashmë qarkullon edhe në Shqipëri. Mostrat e dërguara për analizim në laboratorin e virologjisë në Berlin vërtetuan se ky variant ka shtuar edhe transmetueshmërinë e infeksionit, tha Manastirliu në mbledhjen e Komitetit Teknik të ekspertëve. Dyshimet e arsyeshme që ne kishim rezultuan të vërteta. Pra, në vlerësimin e situatës gjatë muajit janar shkurt në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë analizuar kampione nëpërmjet teknikës molekulare real-time PCR, ndërkohë që rezultatet e testimeve të kryera treguan se kampionet janë të infektuara me variantin e ri, pra rezultoi se mbajnë pra një shenjë të mutacionit britanik. Ndërsa sa I përket masave të vendosura tashmë prej më se një muaj, ata do të vazhdojnë të qëndrojnë në fuqi. Në analizimin e situatës në mënyrë dinamike, vlerëson pra që masat të qëndrojnë të njëjtat në raport me edhe me vlerësimin pra në më në dinamik të situatës. Kërkohet nga qytetarët që të vijojnë të kenë një sjellje të kontrolluar, të vijojnë të mbeten të detyrueshme pra maskat, higjiena dhe distanca. Pas largimit të shefes së infektivit në jadacomo drejt Partisë Socialiste dhe dorëheqjes së Tritan Kalos, Manastirliu prezantoi tre antar të rinj të përhershëm të Komitetit Teknik. Profesor Dimitër Kraja, profesor Kraja, shumë faleminderit për pranimin e ftesës për të qenë antar I përhershëm në Komitetin Teknik të ekspertëve. Dua të falenderoj profesoresh Ermira Kolon për pranimin e ftesës për të qenë antare e përhershme Komitetit Teknik të ekspertëve. Alban Ylli është do të jetë pra një antar I përhershëm I Komitetit Teknik të ekspertëve. Ndërsa ditën e nesërme pritet të mbërrijë në Shqipëri sasia e vaksinave të AstraZeneca-s për të intensifikuar fushatën e vaksinimit me mësues dhe pedagog.